Mosdakordësia për fletën e votimit vazhdon jo vetëm mes partive politike, por edhe përbrenda KQZ-s. Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve rrëzon fletën e votimit me emra të miratuar nga komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celebashi. Me tre votat pro të Ilirus Malit, Koli Belje dhe Elvin Lako dhe dy kundër të Ledjo Brau e Elvis Çefa, KAS pranoi kërkesën e Partisë Socialiste duke miratuar fletën e votimit ku kandidatët për deputet identifikohen me numër dhe jo me emër, siç kërkoi Partia Demokratike dhe vendosi Ilirian Celebashi. Me këtë vendim, KAS rrëzoi automatikisht edhe ankimimin e demokratëve që fleta e votimit të ishte në versionin vertikal dhe jo horizontal, siç e miratoi komisioneri shtetëror i zgjedhjeve. Pranimin e kërkesës ankimore numër 08 të paraqitur nga subjekti i Partia Socialiste e Shqipërisë. Vendimi i dytë kundër që KAS i bëri PD-s ishte edhe për logon që Partia Bindje Demokratike duhet të mbajë në fletën e votimit. KAS vendosi që në fund të logos të shkruhet emri i partisë, duke mos e miratuar kështu ankimimin e PD-s që kërkoi të hiqej ose të prezantojë me modelin e vendosur nga Ilirian Celebashi, me pretendimin se ajo është ngjashme me logon e Partisë Demokratike dhe shkakton ngatërim te votuesi. Duke vendosur në përmbajtje të fletës votimit logon e ristilizuar të depozituar nga ky subjekt në kohë të dytë. Siç ishte parashikuar, fjalën e fundit do ta thotë kolegji zgjedhor. Brenda 5 ditëve Partia Demokratike do të depozitojë çështjen për shqyrtim. Miratimi përfundimtar i fletës së votimit me emra apo me numra do të marrë të paktën edhe një javë kohë, duke bërë që ditët që zgjedhësit kanë në dispozicion për të njohur me mënyrën e votimit të jenë edhe më të pakta. Në më pak se një muaj nga zgjedhjet, fleta e votimit ishte ngërë që i radhës mes PS-s dhe PD-s, pasi Komisioni Rregullatoru vetë shpall jo kompetent për përcaktimin e përmbajtjes së saj. Vendimi mbeti Ilirian Celebashit, a i miratoi këtë fletë votimi me emra që ishte edhe dëshira e demokratëve për të arëzuar më pas KAS që plotësoi dëshirën e socialistëve. Si pas PD-s, identifikimi kandidatëve për deputet me emra është në respekt të parashikimit në kodin zgjedhor dhe përmbush kriterin lista të hapura. Si pas socialistëve, me numra krijon barazi dhe një proces zgjedhor të lirë dhe të drejtë. Se nga do të anoj peshori e drejtësis, këtë do të vendos kolegji zgjedhor, i cili para mbajtjes e zgjedhjeve të përgjithshme përballet me procesin e dytë. Në të parin, detyroi Partinë Demokratike që në parlamentaret e 25 prillit të garoj me 153 kandidat për deputet dhe jo me 222 siç pretendonte.